Në Bashkimin Europian ka hyrë në fuqi ndalimi i importit të prodhimeve të naftës nga Rusia, përfshi edhe karburantet për automjetet dhe avionët. Masa për të cilën u ra dakord në muajin maj të një viti më parë, është pjesë e paketës së 6 të sankcioneve ndaj Rusisë me objektiv goditjen e ekonomisë së vendit. Një embargo e rëndësishme por e pa kompletuar. Qendra e kërkimeve për energjinë dhe ajrin e pastër në Bashkimin Europian raporton se deri në datën 5 shkurt të këtij viti, Bashkimi Europian importonte rreth 70 milion euro në ditë prodhime nafte, kryesisht nga Rusia. Bashkimi Europian për një kohë shumë të gjatë ka qenë një nga blerësit më të mëdhenj të produkteve të rafinuara ruse. Për momentin ekspertët e sektorit nuk duken të shqetësuar për reduktimin e sasisë së karburantit në Europë, meqense kompanitë kanë arritur të grumbullojnë sasi të konsiderueshme rezervash para hyrjes në fuqi të embargos, por mbeten ende për të vlerësuar pasojat afatgjate. Kanë zgjeruar gjithashtu kufirin aktual të çmimit të naftës së papërpunuar të eksportuar në vende të tjera për të përfshirë të gjitha produktet e rafinuara. Në praktik, kompanitë me bazë në Bashkimin Europian nuk mund të ofrojnë shërbime të caktuara, të tilla si politikat e sigurimit për cisternat ruse nëse ato transportojnë produkte që shiten me çmim të lartë. Për vajgurin dhe naftën, kufiri i vendosur është 100 dollar për fuqi, por ato me cilësi më të ulë 45 dollar. Analistët shprehen se tavani i çmimeve për produktet e naftës është vendosur në një nivel më të lartë, i cili ende lejon Rusinë të përfitojë nga kjo tregti. Kështu, cisternat e siguruara nga kompanitë europiane do të vazhdojnë të transportojnë naftë bruto ruse dhe produkte të naftës ruse në vendet e treta. Tavani i çmimit për këto shkëmbime duhet të rishikohen ndjeshëm në rënje. Sipas tyre mbetet edhe rreziku i anashkalimit të sanksioneve nga Rusët pa instrumente adekuate ligjore për ta shmangur atë. Ata theksojnë se kjo lojë ndoshta do të zgjasë përsa kohë që Rusia vazhdon agresionin e saj kundër Ukrainës. Për shembull, Rusia tani po eksporton naftë bruto në vende si Turqia, Emiratet e Bashkuara Arabe e India, të cilat më pas përpunojnë produkte të naftës. Disa prej tyre importohen në Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në Australi.